Kem të i qitë dhe më, la. Së kupta. Me. Hajde se veç na jena. Dhe vaj, no, kem të. Ma e forta që e boni më nika, qëtash. Ma të forta jam kanë shumë. Ma të forta jam kanë shumë, tana. Pa, pa, ja, i shkepi, shkepi atë në shticat. A të përqet, a bërë, thash po, thash zoshtë në zoja, se ki, se më sletet, me ty edhe qash, kërë në qumë ato, o, po, po, ndë i ki kështë teme, o, po, po, i ki kështë teme. Se vetë ka ndosh me shti shpica, edhe mi mërë... Jetë fanën, si po e këthen, të ashtë ku ja pranën. Po, hajgore, tha, ishte ledi të lujtë. Po, se ka po edhe kjo që si dhejës ndryshe, haj. Po, jo, la, e donës që se nuk e ki, a e donë amë boni nërvëz. Jo, unë i thash buci që atë vjeta. I thash e do, thash ti e je, që e që i lejen që të lujna. Rina bashka s'po rina, për shetë që a folja jo. Unë një avë ku më fëndu. Unë asë tuk e një va që atë që e ka thonë kërë. Kërë e kom thonë që atë kontekstin që e kom thonë, unë e kom thonë atë njëre që... Me njëre në fundit që kisha mujt me flajt. A vëtën? Ishë konë Monika për arsye që është të ma... Po, dhe... E dojnë, si thasht, thasht për Monikën, s'pëdu me folë, thasht e s'dija që folë, s'pëdu me përmendë, se puna që është... Po, e dojnë e shkepi që shikon në mirë... Po, i thasht, thasht ti kesh, thasht... Po, në rësia, thasht... Edhe, a kesh aty që e vetë, thasht, a ke kesh, kur t'ka thonë... Së mujdi më përgjith... Po, edhe që aty kesh... Se aty kesh e merë fore, tani s'ki... Tani... Bu t'i thët, ma se di kush... Unë e donë, unë e donë në kam. Unë e thash yllet, unë e donë se ja kam marr. Monika, po më rëjë. Shko kërkoj folje. Shko për vetë. Ti thash, se mërzet. Për çfarë kesh të fol edhe? Se mërzet. Po e dona, do të thonë e dona në klasë ja kam kuptuar lojën, e dona se dona ja shën një llaf për mushkip llafi. A sonë smoj me rrit llafin ta më shumë ç'më rrit e dona. Edhe e kam bëu aktina lombardë, ja kam bëu thash e dona se apo na thash kë lombardë, thash ka dështu loja me Albin. Tash po provon me Albin. Me bo lojën edhe, a e di që ta në keqë shka? Po. Shkuja kështë ta në keqë shimë luatë, qukë, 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 qukë. A në i velu më bërë dhe nga petë të mundu me qitë dhe me përdori dhe shka tjetër. I ki thonë gryës martu në. Po, e i thash, a petë, e ki dostin e furtë. U mundu këti. A, ki dostin e furtë. Se? Se u mundu e keme mojë deklarata, janë daluva deklaratat. Tash nuk jena për me eduku, publiku e shë që a banë. Ski nevoj me deklaru... A i këshiri me morë, a i që bëjena për vete, a i ka shtë... E li borë dhe konë më ndryshë, po e ka ndryshut grupit i nëzokat. Mu ma tha...